Përshëndetje, sot jam pranë T-Roc-ut të ri dhe do të tregoj pse ky model është më i miri i kategorisë vet. Stop! Kam një pyetje shumë të rëndësishme. Si lind një rockstar? Sot si duket kemi një bashkëprezantuese. Babi, po kjo makina është rockstar apo bën sikur? Po, rockstar i vërtet. Me dizajnin krejt të ri, shiriti LED që përshkon gjithë pjesën e përparme të makinës, tema e ndriçuar dhe fenerët IQ LED Matrix. Çfarë bën kjo IQ Light? Këndon? Jo, por është aq e zgjuar sa një rockstar në skenë. Maskon makinat që na vijnë përballë që mos t'i verbëjmë. Komfort dhe siguri në të njëjtën kohë. Pra, i sjellshëm por i fortë. Fiks! Për herë të parë kemi disqe 20 inch dhe harqe më të mëdha. E shef sa muskuloze duket. Cool! Silueta coupe e bën të duket më sportive, po prap mbetet 100% T-Roc. Po nga mbrapa? Në pjesën e pasme, T-Roc i ri vjen totalisht i ndryshuar, por duke ruajtur identitetin e tij. Stopat LED 3D me shiritin LED që shoqërojnë logon e ndriçuar. Ah, si çdo artisti në skenë dhe ndizet çdo gjë. Sa e fuqishëm është ky rockstar? Fillojmë me motorët 1.5 TSI mild hybrid, më pas do të kemi 1.5 TSI full hybrid me autonomi edhe elektrike dhe në fund do të vijë motori 2.0 TSI që do të lindi dhe T-Roc R. Pra, shpësimtar si puna ime. Ua, po kjo nuk është plastik. Jo, për herë të parë, T-Roc-u i ri e ka kroskotin të veshur me tekstil dhe materiale të buta gjithandej. Si backstage VIP. Madje më mirë. Kroskot digital 10.25 inch, ekrani më i madh tashmë me dimensione 12.9 inch, sound system Harman Kardon për herë të parë në një T-Roc dhe gjithashtu për herë të parë në T-Roc është edhe head-up display, ekrani ku shfaqet gjitha të dhënat në xham, Si video game. por në jetën reale. Po të dritat brenda? Tashmë ambienti i brendshëm është ndriçuar me 30 ngjyra të ndryshme LED. Mund ta bëj pink për koncertin tim? Madje mund ta bësh dhe me 29 ngjyra të tjera, sipas humorit tënd. Dhe bagazhi vjen me vëllim 30 litra më shumë, Ah, do me thënë me fli dhe unë këtu brenda. bashkë me bandën tënde. Ba, pra si bëhesh rockstar? Rockstar nuk bëhesh, lind, si ky T-Roc. Born confident.